Unë konstatojnë që është një vizit e sukseshme, e përmbyllur me sukses si pas agendës e paraparë, ku pa takime me Komisionin Evropian edhe të politikës e jashme, po edhe me deputet nga provenencat e ndryshme politike, qoftë socialdemokrat, qoftë të djathtë apo edhe të qendrës, me cilët theksi veçantë të vumë mbi decentralizimin në Maqedoni, për të po mundësi se përforcimin e decentralizimit i cili është në interes të gjithë qytetarëve, po veçanti të shqiptarëve, dhe është një model europian i cili duhet të aplikohet edhe në Maqedoni. Po ashtu bisedum edhe për mënyrën e suksesshme për tërheqjen e fondeve edhe deri tani nga komuna e Çajirit, duke përfshi edhe CARTS programën, po tani edhe IPA fondet, me theks veçant ato për bashkëpunim ndërkufitar. Por këtu shqyrtum edhe mundësi të reja për burime të reja financiare nga fondet të ndryshme europiane. Për këtë qëllim erdhëm në konkludim që është mirë të hapet edhe një zyre e komunës e Çajirit këtu në Bruxelles, me qëllim që t'jemi më afër institucioneve europiane, më afër fondeve, po edhe më afër bashkëpunimit, ku ngritën shumë iniciativa për vllazim të komunës e Çajirit me komuna europiane që bashkarisht të aplikojnë për fondet europiane, dhe të njëjtën kohë edhe të shfrytëzohen praktikat e mira europiane. Me siguri në takimet veçantim me deputetët nga partitë e ndryshme, duke fillu nga partitë gjermane, edhe ato të SPD-s, të CDU-s, po edhe partive tjera në Suedi, në Sloveni, si qanë emra Weigl, Kukan, Hovit, Fajan, u bisedu edhe për situatën momentale në Maqedoni, për perspektive në Maqedoni, për zgjedhjet e ardhshme, edhe për rolin e faktorit shqiptar dhe veçanti bashkimit demokratik për integrim, ku morëm një vlerësim të përgjithshëm nga ata për shumë pozitiv për rolin e Zotit Ahmeti dhe bashkimit demokratik për integrim gjatë këtij procesi, dhe inkurajuan që të vazhdojnë edhe më tutje me kontributin e këtill. Po ashtu në vigjilje të kësaj vizite, pata takim edhe me disa shqiptarë të cilët suksesshëm janë integruar në partitë europiane, në Gjermani, Suedi, Belgjikë, në parti domethënë të provenjencave të ndryshme, dhe bashkëbiseduam me ata që në të ardhmen edhe të lidhim edhe bashkëpunim të Bashkimit Demokratik për Integrim me partitë si Motra në Europë nga vendet e ndryshme. Dhe si përfundim i kësaj vizite, pat shumë konkluzione, shumë iniciativa, besoj që në muaj që në vijnë edhe do ketë edhe rezultate konkrete, qoftë në aspektin e fondeve, qoftë në aspektin e hapjes së zyres dhe të bashkëpunime tjera.